Trupi gjykues ishte gati të deklaroj vendimin përfundimtar për ekzekutimin e të pandehurit. Ai akuzoi për vrasjen e të shoqes dhe të gjitha faktet e nxirrnin atë fajtor. Por askush nuk e dinte çfarë kishte ngjarë me trupin e viktimës. Në këtë moment kritik, për vetë akuzuarin dhe avokatin e tij, ky i fundit ngrihet në këmbë për të dhënë faktin e fundit se klienti i tij ishte i pafajshëm. Trupi gjykues duhet të ishte i sigurt 100% se i akuzuar ishte fajtor, para se të marrë vendimin për ekzekutim. Avokati, duke ju drejtuar herë trupit gjykues dhe herë sallës, tha: "Tani do t'hyj nga dera vetë bashkëshortja e të akuzuarit, e cila përbën edhe faktin e pakundërshtueshëm se ajo është e gjallë dhe se klienti im është i pafajshëm." Të gjithë sytë e sallës dhe të trupit gjykues u drejtuan nga dera. Pas disa momente sheshtje, askush nuk hyri nga ajo derë. Avokati shtoi: "Të gjithë ju pritet që të hyjë viktima, apo jo? Kjo tregon se ju i nderuar trup gjykues nuk jeni të bindur 100% se klienti im ka vrarë gruan e tij." E gjithë salla u mrekullua nga mendja prehtësia e këtij avokati. Trupi gjykues e mori në shqyrtim dhe këtë provë që solli avokati mbrojtës. Por vendimi ishte i befasishëm. Ekzekutimi i të akuzuarit, pasi të gjitha provat vërtetonin akuzën për vrasjen e të shoqes. Të habitur, njerëzit të rrisnin si ishte e mundur diçka e tillë. Gjykatësi, pasi mori frymtellu përgjigj. Kur avokati bëri me shenjë nga dera dhe na tha se do të hyjë vetë gruaja e të pandehurit, e cila ishte akoma gjallë, të gjithë shikimet tona u drejtuan nga dera në pritje të viktimës. Ishte vetëm një person në sallë, sytë të cilit nuk u drejtuan nga dera. Ai ishte veti akuzuari.